Ka disa analiza ku gjysma e fjalëve janë nga anë e majtë, gjysma nga anë e djallë. Ti duhet edhe të zhvendosesh majtas edhe djallës, ngrihesh lart, ngrihesh poshtë duke i smalluar her pas here. Ndërsa kur e ke fletën të plotë, se mund të ketë edhe horizontale ajo dhe aty është në print të vertikal. Doktor, cila ju bën edhe pyetje të çuditshme? Po sot sigurisht është shumica e pyetjeve sepse duhet ta theksojmë që populli nuk është një popull që ka kulturë të madhe mjekësore. Po. Edhe kjo bën shumë të vështirë punën. Pastaj shumë fillojnë të lexojnë në Google. Gjërat që lexojnë në Google pothuajse 90% i kanë budalliqe. Ky doktor Google i thoni ju i ka 90% budalliqe për shkak të edhe ne mjekët në Google lexojmë, po ne nuk lexojmë gjërat e zakonshme, ato çfarë diskutojnë njerëzit midis tyre. Ka sajte mjekësore, për shembull, mund të lexojmë Medscape që është e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Që besoj që kanë shku drejt te ky portal. Po jo, më derisa ata lexojnë anglisht, po le ta lexojnë atje ku duhet. Edhe nëse duhet marrin, se edhe ne nga Google i lexojmë, por nuk lexojmë gjitha gjë. Unë bëj 20-30 minuta vizit me një pacient, 2 minuta e kam punën mjekësore dhe pjesën tjetër për të hequr ato gjëra që nuk i ka të duhura, që i kam mësuar për të bindur. Vërtet, do të thënë, më shumë punë të merr t'ia heqësh Google-in nga mendja sesa. Po të keni lexuar 2-3 javë përpara kisha shkruar një sajt tjetër, shkoni që shkonin kafe. Më mirë shijoni kafën se sa lexoni budalliqet e Google-it. Mua më shumë harxhoni kohë se sa fitoni. Çfarë ju thon për shembull doktor? Pra, vini i thon më bëni një vizitë edhe ndërkohë nga ana tjetër kanë një lloj informacioni paraprakë. Sigurisht. Çfarë ju ka thënë Google-i për këto simptoma që kanë apo jo? Sigurisht kanë lexuar, sot njerëzit lexojnë, por i lexojnë si njerëz që nuk kanë kulturën mjekësore. Do na sillni një rast që ta kuptojmë pak a shumë se çfarë ti u thoshte, çfarë kishte dhe pse ishte vështirë. Mund të kujtoj dot, po ajo që mund të them është ne kur kemi qenë fakultetin mjekësisë, ka qenë një sëmundje që është sëmundja e studentit të mjekësisë. Po. Sepse ne lexonim gjëra mjekësore na duke sikur i kishim vetë. Dhe ishte një formë hipokondrisë, pra ndjenjë sikur kam të sëmundje, kam të sëmundje. Edhe tani besoj që ka ardhur koha e sëmundjes së studentit të Google-it, se atëherë vetëm ne kishim akses për të lexuar gjëra mjekësore, ndërsa sot lexojnë të gjithë. Dhe duket sikur kanë sëmundje të caktuar, të cilat nuk i kanë apo jo? Që si kanë. Ju ndodh për shembull doktor që thotë dikush unë kam lexuar këtë dhe unë mendoj që kam këtë sëmundje, ndërkohë që ai nuk ka asgjë asgjë. Po sigurisht ka plot. Kisha një rast para ca ditësh që kishin dalë ca elemente në lëkur. Po. Që është një gjë shumë e zakonshme, sipas mos për femrat. Dhe ata kishin lexuar që mund të jetë një leukemi, mund të jetë një kancer, pra ti lexon gjithë ditën, gjithë mbas ditën, rri mërzitesh, më qan, ndërkohë kur praktikisht nuk ka asnjë gjë. Dhe s'kishte asgjë pacienti në fjalë. Nuk ka asgjë.